Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun falenderojmë dhe vetëm nga I falë ndihmë kërkon. Duke pas parasysh të ndërshëm vëllezër që Ramazani është ose fitoria në Ramazan është me iman, është me sabër, është me strategji. Ta përkujtoj që në këtë muaj ka ndodhur një betejë e madhe që quhet betejë e Ain Jalut. Kjo ka qenë një fitore e madhe e muslimanëve që ka ndodhur në Ramazan. Dhe Allah subhanahu wa taala me këtë fitore ka ndaluar përparimin ta quaj shkatrues të mongolëve. Të dërshë vëzër, vetëm se ka qenë ka fundi I zhdukjes ummeti I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse Ibn Kathiri në librin e tij Al-Bidaya wan Nihaya thot: atë shumë muslimanë janë vra, sa që nga lumi tigër, në lumin tigër, unë zi gjaku, thot, unë zi gjaku, dhe o ersua nga ngjira, nga boja e librave. Dhe më thonë, tash edhe njerëzit që kanë vra, po në biblioteka më e madhe që ka qenë në Bagdad, këta ata libra I kanë hudhë në lumin tigër. Edhe lumi tigër e kanë ndruar dhe ngjirën. Të tësë vëzër Irakut, ne kena mësuar për shkolla, I ki thonë përpara, I kanë thonë Mesopotami. A kene dëgjuar këtë fjalë, Mesopotami. Është e babën të gjithë ajo. Çfarë vjen Mesopotami, vjen vendin ndërmjet dy lumejve. Në gjuhën arabe I thonë Biladu Rafidhej, shteti ndërmjet dy lumejve. Cilët janë lumej? Janë Tigri dhe Eufrati. Të dy lumejt burojnë në Turqi, dhe sa derdhen në detin arab. Njëri prej Turqie shkon direkt në Irak, njëri prej Turqie, Eufrati, prej Turqie, ka Siria, hin në Irak, edhe derdhen detin arab. Mirë po lumi tigër kalon në mes Bagdadit. Që ka Vardarit e ne, po Vardarin? A është mes qytetit, po. Kështu lumi tigër është kalon në mes Bagdad. Alla jam duke folë për një lum të madh. Edhe Vardari nuk është lum I vogël, mirë po I vogël në krahasim me Tigrin, për shembull dhe Eufratin dhe Nilin. Si dhe qoftë, Khalifati ose Khilafeti Abbasi bjen ra. Në aspekt të dobësu shumë. Edhe Bagdadit në ndeshë vëzër ka qenë qendër e dijes, edhe u shkatrua në aspektin psikologjik, në aspektin ushtarak, ummeti bjen krejt. Dietarët kanë thonë, po mos ishin hodhë librat e Bagdadit, e bibliotekës e Bagdadit në lumin tigër, sot ditoria ndryshe do të ishte. Do të kishë ma shumë ditori sa tash. Shumë dietarë kanë shkruajtur libra, edhe mongolit I kanë djegë, I kanë shkatruar. Sa duke folë vetëm e libra të shkruara në aspektin fetar, po libra edhe në të gjitha shkencat tjera. Mirë po, fatkeqësisht, ata libra nuk janë. Të dërshë vëzër, beteja Ain Jalut ka ndodhur në muajin Ramazan. Në vitin 1258, sipas kalendarit diellor, sipas kalendarit tonë, ndërsa në vitin 658 sipas kalendarit hijri. Ku ndodhet Ain Jalut? Ndodhet në Palestinë.
Kjo zona Ain Jalut ndodhet në Palestinë. Komandanti i muslimanëve ka qenë Sejfuddin Quds, me ta, shkruhet me ta në gjuhën arabe, por ne tash ta janë të e lexojmë. Sejfuddin Quds. Ki ka qenë komandant i kryesor. Ndërsa ka pas një komandant që e ka disi në fushaj atje përpara ka shku, e ka pas emrin Bajbars ose Bejbars, sepse këto emrat pak janë problem kur përkthehen për arabisë shqip ose për anglisë shqip ose të emrat mongol kur i ban shqip e kështu me radhë. Të tash vëllezër, mongolët e kishin shkatruar Bagdadin, kishin vrarë qindra mijë njerëz musliman, e kishin rrethu hilafetin Abbasit, e kishin shkatruar kështu me radhë. Edhe çka i ndodhi umetit i ndodhi një frikë, kishte frikë shumë, i ndodhi një përçarje e madhe dhe i ndodhi një dëshpërim i madh. Edhe tash, e di njeriu kur ja mërmejnë se s'mund me bë asgjë. Të bojme me mezlis, edhe njëri thotë, duhet me bë, valla, lene krejtë se s'mund mine. Tash, i nga të shprumë, e kena provu një herë tjerë, 5 herë dhe tërë, se në kena bë dhe s'mund mi. Jo që s'mund mine, mund mi. Pa të përqavë, përqavë, friga, po, ma mi lene krejtë. Kene bë dhe këtu ndodhë, shumë herë i ndodhë njëri jutë. Hajde me dalmi në protesta, shembull për diçka. Apo lene krejtë. I vinë mërzi, me punë e madhe. Nuk i duket interesant. Edhe musliman këtë gjendje ka qenë. Se të i thonë njëri tjetrit, lene krejtë. Të ndërshëm vëllezër, Sejfuddin Qudsi, rahimuhullah, nuk u dorëzu. Ai punoj me strategji, u mundu t'i bashkon musliman, edhe i thini musliman në bashkim dhe në gjihad. Edhe tha, kështu një fjale, tha, shpëtimi nga Allah subhanahu wa taala vjen kur ne të kemi iman dhe unitet. Kur të jemi bashk edhe ta besojmë Allahun, atëherë ka ardhur ndihma nga Allah subhanahu wa taala. Nëse nuk e kemi as këtë asat, nuk ka mundësi me prit njeriu që Allah subhanahu wa taala ka me ndihmë. Mirë po të ndesë vëllezër, para se ndodh betejë, muslimanët e shtuan ibadetin, adhurimin dhe Allahut, e shtuan istighfarin, istighfarin me thonë astaghfirullah, edhe i forcuan muslimanët zemrat me iman. Allah subhanahu wa taala thot, ja ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. O që keni besuar, përgatitja veten me sabër dhe namaz. Inna Allaha ma'as sabirin, sepse Allah subhanahu wa taala është me durimtarët. Të dashur vëllezër, se cila punë, se cila luftë ka strategji, ka besim edhe ka mençuri. Do të mi përdorët. Nuk mundesh ti me shku vetëm me forcë. Nuk mundesh me shku një luftë me shumë i mençur, ja mund. Do të me pas edhe strategjinë, do të me pas edhe mençurinë, por normale që do të me pas edhe besimin në Allah subhanahu wa taala. Kur u takuan ata ushtria e mongolëve dhe ushtria muslimanëve, mongolët të ndeshën vëzër se veç ditë tre fjallë. Mongolët me prejardhe nga përmi Kinë atje. Do një shteti vogël të është Mongoli quhet, ama kjo perandëria mongole që më thamë ka qenë shumë e madhe, edhe ka qenë shumë shkatrues. Edhe asnjë luftë s'ka në humbë ata. Themelusi i kësaj perandërie është Gjingis Khan. E keni dëgjuar të shtot Gjingis Khan? Ka të Turqi, ka edhe ka ne, ka të cilit kanë emrin Gjingis, ose Gjingis, apo? Pse? Se pastaj shkon një kohë, mongolët e pranojnë Islamin. Aja mi qartë.
E pranojnë Islamin e tash nuk ka problem mi vëndu edhe emrat ative, se sa Gjengis nuk I vjen kundra fesë as gjë. Po pse me një kohë ka qenë I keq dhe ka luftu kundra këtë dunjas e diçka tjetër. Ki komandanti I fushor ta quaj, në fushë atje para, e ka bënë tërheqje të kontrolluar, ose ti theme e ka bënë një mashtrim ushtarak, edhe ka bënë një sulm të befasishëm nga krahët kundër ushtrisë Hollako. Në këtë kohë ka qenë Hollako, unë thash këto emrat janë pak problem, që ka udhëheqë ushtri mongole. Ndërsa Saifuddin Kudzi ka qenë ka muslimanët. Mirë po, se cilën herë Allah I ka ndihmu muslimanët. Edhe në këtë lufti I ndihmoj. Allah subhanahu wa taala thotë wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Dhe ju përgatitnu dhe bëhuni të organizuar dhe të fortë. Mirë po ka qenë një çast vendimtar ku muslimanët kanë fitu betejën. Ose ta them një moment kritik. Muslimanët kjo mundet me ndodhë dhe krejnë. Duke luftu, ka ardhur një moment ku janë lëkund, se o ka marrë mendja. Ka thonë, valla, kena me humbë. Do me thonë, kjo quhet lëkundje shpirtërore. E dikur ti mendon se nuk mundemi. Si ma herë, se thamë. E kena nisë një punë, po se një do. Nisësh me shkun, për shembull në mal dikun me ecë në alt, ama me 6 jetë nisësh. Mund, normale që s'ke me mund. Se ana po nisti në dyshimi, ja, I del as I del. A vëgjallë, kur nisësh, është më ushtru normale. Ti s'mundesh më nisë diçka, po ushtru. Edhe muslimanët kanë qenë të ushtru në këtë rregull, ama prapë se prapë kanë qenë të lëkundur, edhe friga është përhap ndërmjet ushtarëve. Atëherë Saifuddin Kuduz rahimahullah ka përtit dhe ka thonë wa islama. Këtë fjalë ka thonë wa islama. Edhe I ka thirrë njerëzit në iman, I ka thirrë njerëzit përgjithësi, edhe I ka thirrë njerëzit wa islama ta mbrojnë fenë. Atëherë musliman e ditë njerëzit I dikuron në gjumë, edhe ka thonë, ku jemi me neve? Ne muslimani na me neve. Ku na ka hije me mu dërzuve? Edhe atëherë, u ringjallë, edhe u këthi në fitore. Të ndërshëm vëzër, kure përmendin Anxhalutin në për libra, ne tash e na musliman, normale që gëzohemi në musliman, që kanë fitu musliman. Ne dëshpërohemi edhe lufta që kemi humbë, mirë po du të me marë mësim, nga humbja, du të me marë mësim edhe nga fitoria, se pse kemi fitu. Mirë po mongolët, për herë të parë, kanë humbë, para mendoj. Edhe kër lexohen në për libra, habitet, bota, se si ka mundësi mongolët me fitu muslimat. Muslimat, sa pak, si ka mundësi shtetin mongol me fitu. Ose për të habit, është për të çudit. So shumë ka qenë, sikur tash me luftu për shembull, një grup I vogël I njerëzve me kueti me NATO. Si shembull si forcë të NATO. A mund është? A se mendoj njerëzit për jo, veç çfarë. Me NATO në luftë, jo, veç çfarë. Për shembull, mos keq kuptohu me ti, se s'jam kundra NATO, s'jam tu e krahasu, në krahasim po e bëj. Ka qenë një mit të ndeshë vëllezëron, shembull mit. Mongolët nuk humbin, kështu miti ka qenë. Mongolët janë të fortë, s'ka mundësi me humbë ato. Kështu kanë besu njerëzit. Mirë po, ai mit u thi. Përparimi që kanë dashur mongolët me bë drejt Egjiptit, me marrë Egjiptin, me marrë edhe Hijazin, Mekën dhe Medinën, u ndalë, por nuk mund. Edhe e fundit u shpëtua qendra e botës islam. Cila ka qenë qendra e botës islam? Mekka dhe Medina. Se ato nuk lanë vend pa shkatru,
e Mekan dhe Medinën, Sejfuddin Kudzi, Allahu e mëshiroft dhe shpërblet me xhenet, e shpëton nga zullumi. Çka thot Allah subhanahu wa taala në Kur'an, thot kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Sa herë një grup i vogël e ka fituar një grup të madh me ndihmën e Allah subhanahu wa taala. Ose thot me një vend tjetër, ishrune sabirune yaghlibu mi'atayn, 20 ushtar ose 20 njerëz me sabër me durim i fitojnë 200 pa sabër dhe pa durim. Të dashur vëllezër, sabri është e vërtetë që sjell fitore, edhe ato fitoret më të pabesueshme, më të pamundshme. Sikur që kanë fituar muslimanët luftën e Bedrit, 313 me. Sikur që e kanë stilu muslimanët Mekën. Sikur e stilu muslimanët Bejtul Maqdis, El Qudsin, që e shpjegojmë dje për dje. Edhe sikur do ta shpjegojmë nesër ose pas nesër, jo pas nesër, ditën e xumës, inshallah, shirimin e Spanjës, Andaluzisë. Është për të habit se si musliman Ramazan janë marrë me betejë shumë mëdha, shumë të rëndësishme. Mirë po, ummeti, uniteti, bashkimi i ummetit do të çelësi kret të mirave. Pastaj imani të ndeshëm vëllezër, imani, strategjia, çka sjell? Imani plus strategjia plus forcë, kur ke ushtri, ke armë, i armatosur, i përgatitur, sjell sukses. Ti nuk mundesh edhe luftoj a ki armë, jo valla s'kam armë, veç ka thonë hoxha veç me iman. Ja, s'ka kështu. Rrit e shtëpia. Kur të vjere puna me luftu, do të më përgatit. Jo mos dil hiç me iman çaf njerëzit. Dorzohu vëllau kri puna. Mirë po, feja islame nuk e asnjëherë s'ka bo luftën me nënçmu njerëzit, me i vra njerëzit, por e ka bo luftën më shumë më mbrojt. Më shumë më mbrojt. Historikisht, të posaçërisht të 200 vitet e fundit, muslimanët asnjë luftë nuk i kanë nisë. U kanë imponu luftrat gjakdere dhe madhe, vendet va kanë zaptu, vendet va kanë vjedh, sikur neve këtu. Edhe arabëve dhe shteteve islame, i kanë përçaj lëm i kanë bërë. Pikë 5. Asnjë luftë s'ka nisë. Apo ndonjëherë janë mbrojt. Ndonjëherë janë mbrojt edhe sikur muslimanë në Libi, muslimanë në Algjeri, për shembull. Në Algjeri masakra të lloja ka bërë Franca. Në Libi, Italia ka bërë masakra të lloja. Në Izraeli, në Palestinë, të më thonë, kjo historia, s'mundesh me Italia, shembull, 4 vjet e ka pas Shqipërinë. E Gjermania ka pas Kosovën, e Maqedoninë, e këtë Jugosllavinë. S'mundesh ti me fshin këtë histori. Mos e s'ka kuptim se shtaj punë mirë kina. O, histori, du të me përmend si ka qenë. Ta si na të shpjegune këtë që më vamush me dhe njerëzve e, këtë doje, këtë mëse do. Në të folë, çka ka ndodhur musliman, çka u ka ndodhur muslimanëve dhe si musliman kanë fituar dhe kur kanë humbur. Të ndeshëm vëllezër, e friga, secilë herë do të ekziston, mirë po frigën njeriu e largon kur lidhet me Allahu subhanahu wa taala. Një mesazh në lidhje, këtë temë ta lidhë me realitetin e sotit. Krizat e mëdha botërore prodhojnë burra të mëdhenj. Pa pas krizë zati nuk dalin burrat. Pa pas fukarallëk nuk dalin burrat. Nuk dalin burrat kur ka shembull 50 vjet qefi madh, pasuri e madhe, ja, nuk dalin burrat. Në atë moment humbin burrat. Ama kur ka krizë, kur ka skambje, kur ka probleme, delni një lider. Ummeti të dashur vëllezër nuk mundet me fitu pa unitet, pa qenë bashkë. Dietarët të dashur vëllezër janë bosull. Bosullë, bosulla janë shkretira tjetra, bosullët, lindja këndej, perëndimi këndej, jugu këndej, veriu këndej, e di ku je. Në më thonë dietarët, ta tregojnë anën dhe ka me shku. Edhe strategjia që duhet me pas musliman është pjesë e sunetit
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a fitoria nuk vjen pse ne jemi të mençur dhe të ditur, po fitoria vjen se Allah subhanahu wa taala don me na ndihmu. Të dashur vëllezër, ummeti islam kur ne s'ka më shkatru dhe se ka iman, ose iman besim, asnjë armik nuk është i pathyeshëm. Nuk ka armik në botë që ka më qenë deri në ditën e gjykimit. Ja. Shtetet vinë e shkojnë, perandorit vinë e shkojnë. Se cili që i forë sot, një ditë do pësohet. Humbja, banjament, nuk fillon nga jashtë, fillon nga mbrenda zemrës, e pastaj del jashtë ose në fush. Inshallah Allah subhanahu wa taala na ndihmon këtë kohë. Neve këtu e muslimanëve kudo që janë, sigur që Allah subhanahu wa taala u ka ndihmu besimtarëve në betejën e Ain Xhalutit kur ka pas më shumë nevojë. Inshallah Allah na uzon e të gjithëve së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.